Këtë të dier, besimtarët ortodoks në Durrës janë mbledhur pranë kishës së apostullit Pavlit dhe Shenasit për të kërëmtuar ditën e gjithë shenjtorëve, të cilën kisha ortodokse u ka dedikuar gjithë shenjtorëve në mbar botën, në të gjitha kohrat, pasi shenjtorët janë pikërisht heronjtë e besimit. Heroizmi, guximi, paqja, gëzimi, mirësia dhe dashuria, deri në sakrifikim, janë treguesit më të mëdhej të besimit të tyre ndaj Perëndis, u predikuan në mesh. Vetëm gjatë tre shekujve të parë, krishterimi numëron mbi 11 milion martirë. Vetë apostulli Pavli rrëfen torturat e tmerrshme që psuan martirët e kishës për shkak të besimit të tyre tek Jezu Krishti. Shenjtorët pohuan Krishtin e fjalë, me vepra dhe me martirizimin e tyre. Të gjithë shenjtorët që kremtohen sot nga besimtarët ortodoks janë dëshmi esenciale për njerëzit e të gjithë kohërave se i takojnë Perëndis. Dëshmia e parë vjen nga vetë Zoti Jezu Krisht, i cili erdhi në botë për të dëshmuar. Për 2000 vjet kisha është vaditur me gjakun e martirëve dhe kjo është arsye pse besimtarët e krishterë ortodoks i nderojnë dhe i kujtojnë shenjtorët. Ata janë si një farë orientues për të drejtuar besimtarët tek Perëndia. Shenjtorët nuk goronin të jepin jetën e tyre për Zotin Krisht. Shenjtorët me shembullin e tyre frymëzuan dhe u dhanë fuqi besimtarëve dhe njerëzve kudo ku ishin që të shpallin me guxim dhe mburrje se janë të krishterë. Fatkeqësisht, shumë njerëz mendojnë se shenjtorët janë shumë të ndryshëm, por e vërteta u predikua në mesh, është se ata kanë qenë dhe janë njerëz si gjithë të tjerët. Për shembull, apostulli Pavli në fillim ishte përndjekësi të krishterëve, por më pas u bë një nga apostullit më të mëdhenj të krishterimit. Po ashtu dhe Shën Kypriani, i cili në fillim ishte magjistar, por u pendua dhe u bë një nga shenjtorët e Perëndisë. Arma më e fortë e shenjtorëve nuk ishte se nuk mëkatuan kurrë, por se ata u penduan. Shejtërimi arrihet kur çdo gjë e madhe ose e vogël ta bëjmë me dashuri. Shejtërimi arrihet kur jeta jonë mbushet me hirin e Perëndisë.